Jemi rikthyer në transmetim për pjesën e fundit të Kafe Shieto. Miq të dashur, do të vazhdojmë të flasim për kampionët e Shqipërisë, për ata që na bëjnë vërtet krenar, edhe pse nëpër ekrane del më shumë futbolli. Personalisht jam një fan të jashtëzakonshëm i peshngritjes, mbi të gjitha edhe për sakrificën e jashtëzakonshme individuale që bëjnë të gjithë sportistët tanë. Kemi një syrë që ka tani më me vite që sakrifikon për sportin e peshngritjes, për flamurin ton dhe vazhdon të sjell rezultate të jashtëzakonshme, jo sa ata të tjerët përpiqen më pak. Për shembull, Brikençalia ka pasur një dëmtim gjatë garës, por Erkan Qerimaj ka arritur të sjell një medalje në kampionatin evropian që po zhvillohet në Tiranë. Ndaj le ta mirëpresim kampionin ton Erkan. Mirëmëngjes, mirëmëngjes ose Nadia Mirmër. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Si jeti? Si dukur sot? Nadia Mirmër. Mirë, mirë, shumë mirë, shumë i gëzuar normalisht. Mbas gjithë asaj lodhje, sakrifice, normal tashi duke shijuar pjesën e fitores. E sot është ditë që abuzon ti apo vazhdon të jesh i kujdesshëm? Jo, jo. Mbas garet normalisht kemi nevojë për pak pushim dhe qetësi, kam pas nevojë për pak hapësirë për kohën time. Sepse me të vërtet kemi pas një sezon nashtatori deri tashi. Me shumë gara, me shumë aktivitete dhe shumë narkes. Po, ndërko pak procesin e rekuperimit, si e ke praktikisht hapa sapi? Rëndësi ka që u mbyll me medalje ari dhe kjo është edhe medalja. Kampionit e Europës. Shumë e bukur që ka dhe medalje. Ashtë me Shqipoj. Procesin e rekuperimit është do të bëjmë disa ditë pushim. Dhe po pushe me familjen dhe normalisht pastaj masit marrë pushime do filloj përgatitjet. Kemi lërët e mes dhe dhe gradualisht edhe i herë do këthejemi e saj rutinës. Në këpër tani më duket se je në një resort në Golem nëse nuk më gënjen pamja? Po, resort Fafa. E qartë, e përshëndesim Fatosin. Ndërko, le të shpresojmë që nuk do kalosh ka ajo pjesa all inclusive ku kalojnë dhe turistët e huaj aty në krau djathtë, se ka shumë alkohol aty apo ti nuk pushon ashtu? Zhvëndi imi preferuar. Nuk është se abuzoj, normalisht se si natyrë, normalisht që mas gare mund të konsumojmë dhe në i birë normal, a këtën po. Jo ma abuzim. Me shoqni normalisht. Me gjithë të, për një pjesë publikut, Erkan, le themi që ka njerës që nuk është se e njojnë mirë shtangën, peshëngritjen, ti je kampion e Europën në shkëputje, ka rritur të ngresh 170 kg, ndërko që konkurruje në kategorinë 73 kg peshtu pore. Po, 150 kg. 150, më falë. A mund të tregosh dikujt? Po, s'ka problemë. 154, të paktën si pas asaj që më kanë shkruar, është rezultatu jëtë në i mirë? Ska problem, se 154 e pata para një mujtë në kuva kampionati, po pastaj pata një dëmtim në pjesën e kuadricepsit dhe gjithë këtë për ju, kam qenë, kam bastë të vitje me dhimje në fakt, po dje ba në rezonansën që shqyrë nuk është gjësër, jo që thjesht do pushim dhe rekuperim, dhe kam bastë të vitje me dhimje, dhe me thamë, gjithë këtë për ju dhe gara, ashtu dhe kam zjarë me dhimje. Me shpirt ndërdhëm? Po, ashtu. Ne zakonisht me shpirt ndërdhëm mund të shkojmë, nuk e di, me ato qeset e pazarit maksimumi. Ma trego pak, ose tregoja diku që nuk e ka ide në shtangës, qëfar do thot në shkëputje mbi 150 kg? Si është, kush dalimi më disë shtytjes dhe shkëputjes dhe si ka qënë gara jote, ne trego pak hapas hapit, lutëm. Po, janë dy teknika, shkëputja dhe shtytja, edhe dy garshi, dhe këto mblilën në fund, dhe dele edhe rënditja në shkëputje, në shtytje dhe në dëgash. Në të treja stilet ka medalje dhe njifët nga federata botërore. Në është si puna e atletikë që ke 100, 200, 300 metrësh. Dhe qohet flamuri në të treja stilet. Dhe unë u shpalla kampion Europët në shkëputje. Shkëputje është kur e ngre nga toka me njerë si për kokës. Pa e më bështetur kjo. Po, direkt. Po, direkt, kërë nga i direkt. Dhe, anë kjo ishte paka shumë e o gara. Unë bëna në baterinë bë, dhe nosa vetë të bëja në bateri, pasi desha të arria një rezultat më të mirë në timin, dhe normalisht t'i lash atë të grupit tjetër që t'bashin qatë kishin dëshirën. Sepse duke bëjt atë rezultatin tim më të mirë, normalisht do e vijen presion ato. Ato do të tentoshin të më kaloshin mu me një kile, dhe normalisht rrezikoj medaljen.
sepse po, sepse do tentoshin gjithmonë, sepse të ishte në momentin që një sportist e ngrej peshën përpara, sportisti tjetër duhet të ngrejë 1 kg më shumë. Po sigurisht. Për të marr vendin, domethënë. Ele. Ajo kur thua 1 kg, dëgjoj, kur thua 1 kg duket kështu, a mos e 1 kg është, po kur thua 170 me 171 nuk është. Po. Kur vjen pastaj ato kur vjen pastaj ato limitet ajo 1 kg që ja bëhet shumë problem. 1 kg. Po, ndërkohë. Domethënë bëhet as problem sa mund t'i thej shumë sportiste, domethënë për 1 kg, kupton. Është qartë. Ndërkohë ti po bësh gati beso për lojrat e tjera me zëtarën nëse nuk gaboj? Po, po, mas të marrë këtë ditë që do pushoj me familje, normalisht do filloj përgatitjen për lojrat mesjetare, dhe ishte një rezultat fantastik për mua pasi më bëhen 20 vite, që nga viti 2002 që kam dalë kampion Europë për herë të parë. Për të ri, duket? Po, për para të rit, pas taj për të rit, kampion bote për të rit, dhe rekorde europiane botërore, dhe 20 vite plot me medalje, dhe ishte fantastike kjo rezultat për mua. Edhe për gjithë shqiptarët, normalisht sepse të marrësh titull kampion Europë dhe medalje ore, nuk është gjë e vogël pasi është gjithë Europa, dhe nuk është se ne jemi një shtet shumë i madh dhe kemi shumë investime në sport, edhe kështu domethënë që pra ne është domethënë jep edhe po për gjitha po të ishish edhe shtetet e mëdha kur fitojnë medalje ore gëzohen shumë. Absolutisht është, nuk ka asgjë për të mos u gëzuar kur fiton një medalje ari, Erkan, megjithatë më trego pak raportin me komunitetin e peshngritjes, pikërisht në një kampionat si ai europian që zhvillohet në Tiranë. Për çfarë janë kurioze shtangistët e tjerë dhe mbi gjitha çfarë raporti kanë, se ndoshta le të themi në sportet e tjera mund të edhe të jenë paksa nënvlerësues ndaj nesh, te shtanga i shohim ne nga lart poshtë ata. Ma trego pak këtë moment krenarie edhe personale dhe kombëtare, lutem. Po, përsa i përket e kolegëve, kësa herë mendoj që edhe këtu me kushtet dhe me sepse kanë qëndruar dhe ekipet tu gjatë kampionatit evropian, kemi la një imazh të shkëlqyer me këto kushtet që kanë qenë tu, sepse kemi edhe palestrën poshtu. Po. Dhe gjithë kanë dalë shumë të kënaqur përsa i përket kushteve dhe gjithë organizimit e gjitha. Po me kolegët, domethënë më shumë bëjmë një bisedë të shkurtër për sa i përket stërvitjes. Dhe kaq domethënë, nuk ka se nuk ka zgjatë shumë domethënë. Po, nuk ka se kemi si domethënë se gjithë secili ka atë pjesën që do të rrinë atë qetësinë vetë dhe momentin që je përpara gare, si domethënë gjithë secili ka qejf që vazhdoi punën e vet kuptimin që të përgatitet për garë. Pastaj mas garë normalisht që ndoshën situata që mund të bëjmë edhe diskutime më gjata kështu po. E kuptoj. Mund të them që nga këto kanë më shumë kënaqur. Organizimin me kushtet, me këto me vendin, me breakdate-in ton, me gjithë ato sepse këto diskutime kemi bërë, si u duket Shqipëria, si u duket vendi, organizimi këto. Po sigurisht. Stërvitja këto. Ndërkohë, kushteti fundit. Kemi pasur po. Kemi pas edhe mbylljen e kur u mbyll ceremonia që kemi festuar gjithë bashkë. Ana që u kënaq me kalu më mirë. Super. Ndërkohë në kam përshtypjen tek ajo dhoma se nuk të del një faqe muri për të mbajtur medaljet, a ke lënë ndonjë vend bosh për cilin synim të kanë qirimaj? Po, unë mendoj se ka prapë vend bosh dhe përderisa jam me medaljarin qafë. E heq natën e parë kur fle? Po. Nuk e kam marrë gjithkohën. Po me vedi me thënë drejtën e kam marrë këtë periudhë pasi nuk është qëllon për ditë me fituar kampionin Evropë. Absolutisht e drejtë. Absolutisht e drejtë. Besoj të qepen gjithë shokët miqtë, na tregoj çik medalje nxirre pak kushurin këto. Po normal. Gjithë njerëz të afërt, po edhe njerëz të larg, domethënë ka pas një impakt të jashtëzakonshëm. Tashi që po bësha gati për me hyn live këtu me ju, domethënë njerëz kërkojnë me bën foto, kanë kënaqësi, na kanë ndërruar të respektojnë në çdo ambient ku shkon dhe kjo është pjesa më e bukur e asaj lodhje, sakrifice dhe gjithë atij mundim që kalon faktë sportisti që kalon domethënë sepse ka momente të them drejtën që s'do më pa me sy palestrën, ëh, shumë lodhem. Dëgjoj, po flet me njerëz të paktën gjithë çka jemi këtu në redaksi që kemi një lloj barku, nuk është se dum ta shohim me sy palestrën, ëh. Edhe imagjino se kemi sakrifikuar aty.
Dakor, duhet kemi sigurisht, sigurisht Erkan, ndërkohë po më tregoje për atë medaljen me cilën do të flije natën e parë që do e fitoje. Jemë me fjet natën e parë, s'kam fjet, po thash me vetë e kam marrë këtë për ju. E kuptoj. Jo, po flas, cili është ajo gjëja fundit që do doje si ta konsideroje të mbyllur një cikël rekordesh edhe karrierën tënde? Po, ajo në pjesën e medaljeve të mia, vetëm një medalje mungon, vetëm medalje olimpike mungon. Në gjitha llojet e medaljeve i kam prek, medalje europiane për para 3-3-3, medalje botërore për para 3-3-3 rekorde europiane, rekorde botërore, vetëm medalje olimpike s'kam marr. Edhe Shqipëria faktikisht nuk ka një të tillë. Në vërtet. Edhe kjo është medalja më e madhe dhe Shqipërisi mungon faktikisht. Do ketë emrin e Erkan Qerimajt ajo, e ke? Si e shef, si ke qasin? Je kështu, je bestyt, je Merakli, mos e merr veten sysh, apo nuk beson ke këto fare? Si e shef? Mos e shkuri e mirë. Sepse para një muaj, kishim kampionatin ku dol me pik bashkë me Brikenin dhe ishim të dy në super formë dhe faktikisht u duk sikur na morëm sysh aty. Edhe dy pastaj kaluam me kështu me pjesën e dëntimeve. E kuptoj. Dhe po gjithsesi për mua është e rëndësishme që çova flamurin dhe edhe për gjithë normalisht, edhe për gjithë. Edhe për gjithë dhe për këtë falenderoj. Du për pak të nuk është momenti të mendoj për tjetër gjë një herë për momentin, e kupton? Momenti që ti marrë këto pushime pastaj do mendoj se pa marrë se kemi luarat mesetarë, dhe më thamë mas një mujtë, po, momentalisht po du me vratë trunin shumë, më kupton? Momentalisht pushojmë, pastaj me kismet flasim, është shpreja. Erkan, unë falenderoj shumë dhe të uroj gjithë mirat e mundshme dhe mbi gjitha i formë të jashtë zakonshme. Falimderit. Ska gjë, mos piti, Erkan, mos piti pim ne për ty. Dal lartë, pini sa të dëni. Ta ngrejmë një dolli për Erkan Qerimajt dhe për titullin e ti.